Gjyqtarja Merlinda Andrea është dënuar nga gjykata me 4 vite burg të konvertuar në 3 vite shërbim prove, por tashmë sistemi i drejtësisë është në ngërç, pasi gjyqtarja nuk mund të shkarkohet. Kjo për shkak të amullisë që ka krijuar reforma në drejtësi, ku me ligjin e ri duhet të ishte këshilli lart gjyqësor që duhet të mblidhej për të kryer shkarkimin, por që ende këllë gjë nuk është konstituar, por dhe me ligjin e vjetër nuk mund të veprohet pasi kjo e drejtë është hequr parlamentit. Nga ana tjetër, gjykata e lartë është në prag të kolapsit për shkak të numrit të pakët të anëtarëve. Mësohet se në 8 korrik së bashku me gjyqtarin Andreaj përfundon mandati dhe 6 gjyqtarëve, dhe nëse ata nuk pranojnë të qëndrojnë në detyrë deri në zvendësimin e tyre, atëherë mbas 8 korrikut, kjo gjykatë do të mbesë me 8 anëtarë nga 19 që parashikon ligji, pra 11 më pak, ndërkohë që janë në pritje të gjykimit 18.000 dosje. Gjyqtarëve të cilëve u mbaron mandati janë Ariana Fullani, Evelina Qiriako, Guzim Zenelaj, Majlinda Andrea, Andi Çeliku dhe Aleksandër Muskaj. Aktualisht në gjykatën e lartë janë 14 gjyqtarë, njëri për të cilëve Ardian Dvorani pa mandat, pasi zgjodhi të vijojë detyrën deri në zvendësimin e tij, gjë që nuk pranoi ta bënte kolegu i tij Ardian Nuni, që dha dorëheqjen në akuzën e korrupsionit pasiv. Policia ka arrestuar dhe bashkëshortin e gjyqtarës Odise Andrea. Ai do të vuajë dënimin me 1 vit e 6 muaj burg për aferën e dhënjes së një vendimi pronësie në zonën e Butrintit.